B, C, Q, D. Mbarimi i librit të abetares i gjen fëmijët e klasave të para më të gëzuar, edhe nxënësit e klasës së parë në shkollën Xhafer Hakani janë të lumtur sepse kanë përmbyllur me sukses vitin e tyre të parë shkollor, duke hedhur hapin e parë në rrugën e dijes, kjo falpunës së përkushtuar të mësueses Lolita Carida. Sot fëmijët ndjehen më të rritur dhe më të ditur, sepse tashmë njohin alfabetin, shkruajnë më bukur, recitojnë, edhe pse të vegjël dinë të shprehin ëndrat e tyre për të ardhmen. Ylli vogël nat në qiell, duke shpërsis janë në dy, si për dhe u qëndron, xixëllon. Zhë më zhë, mos je mërzitur, këtu më fund duke na pritur. E mësuam shumë më mirë, abetaren fletë më fletë, dhe tani kemi dëshirë, ta lexojmë çdo libër vetë. Fëmijët në xhungël ishte shumë i gëzuar. Më pas fëmijët dhanë një shfaqje për prindërit, e cila kishte si qëllim të tregonte njohuri dhe aftësitë që ata kanë fituar gjatë klasës së parë. Në këtë koncert fëmijët interpretuan vjersha, këngë dhe valle, duke emocionuar prindrit dhe të pranishmit. Gjithçka u realizua fal përkushtimit të mësueses dhe mbështetjes së vazhdueshme të prindërve. Kjo nuk është thjesht një festë abetare, por është guri i parë i themelit në formimin e këtyre fëmijëve për të bërë qytetar të nderuar të qytetit e të vendit tonë.